thonë që vende si Shqipëria do t'jenë të afta për mes teknologjisë të marrin pjesë në një hapësirë të dijes më të mirë të botës. Kjo, po kështu, trajton e zgjidh problemet që vende si tonat, por edhe vende të tjera në Evropë kanë me personelin, me mësuesit për shembull, që janë gatshëm të shkojnë në një vend tjetër të mësojnë, apo mjekët, të cilët nuk duan të qëndrojnë për një pagë e cila nuk është e mjaftueshme. Pra, gjithë Evropa Jugore po vuan nga një ikje e mjekëve që shkojnë diku tjetër. Kjo është një tjetër pjesë e bekimit, kapaciteti për të marrë dijen më të mirë përmes teknologjisë. Dhe shih këtë qytet, ky është një nga qytetet më të sigurta në botë, por është një prej më të sigurtave në botë, jo sepse ka një numër më të madh policësh se sa në vende tjera të botës. Në të kundërt, unë kam vizituar mbi 6 herë Emiratet e Bashkuara Arabe dhe ende nuk kam parë një policë si duket. Për shkak të teknologjisë, kjo teknologji e fjalës fundit e ka bërë këtë vend një vend me normat më të ulta të kriminalitetit në botë. Përmes sa e teknologjisë re, mund të zgjidhim probleme të kriminalitetit, mund të zgjidhim problemet korrupsionit dhe mund të japim shoqërive dhe vendeve që për arsye historike a shumë arsye të tjera kanë mbetur pas se i takon rrjetit institucional shtetror mundësin për ta ka përcyer këtë hendek shumë të madh të mbeturit pas dhe të shërbejnë qytetarëve me krenari. Po vim në minutën e fundit, se që ju thatë, Emiratet e Bashkuara Arabe janë një prej, do të soja, 4-5 vendeve shembull në botë sa i takon përdorimit të kësaj teknologjie. Kur i hidhni syt nga e ardhmja, dhe Shqipëria gjatë këtyre 20 vitesh e ka shumë fishuar për bëbën me rreth 8 herë, është një vënd i cili por përshpejton rritmin. Ku do të donit në mënyrë ideale të ishit për 5 vjetë me përdorimin e teknologjisë? Në skenarin ideal, për 5 vjet do doja që Shqipëria të ishte një vend i cili sillet dhe punon si një shtet antar i BE-s. Pastaj në do të jetë ajo zyrtarisht në Bashkimin Evropian, ky nuk është vendimi ynë. Por duke qenë se kemi ardhur drejt fundit dhe duke qenë se ju e dini më mirë se sa të tjerë që të ftosh një njeri nga Ballkani për të pasur një bashkëbisedim dhe të pretendosh që të bashkëbisedosh shkurt është misioni pamundur, sërish po ja del mban mirë. Dua të them diçka në fund që ka të bëjë me teknologjinë, por edhe jo me të. Po flisnim edhe për para rreth faktit se ku do të shkojë kjo teknologji, çfarë do të ndodhë. Por për një gjë që nuk jam i sigurt se teknologjia do të arritë të bëj kurrë, është dielli, plazhet e mrekullueshme, luginat e bukura, malet e jashtëzakonshme, lumenjtë e shkëlqyer, liçenet fantastike dhe qytetarët mjaft mikpritës të Shqipërisë. Kështu që dua t'u them të gjithëve këtu, e janë në Shqipëri. Dhe në atë mjedis, do të keni mendime edhe më të mira, ide edhe më të mira se si teknologjia mund të përplotësoj bekimin nga Zoti të një vendi që është mallkuar shumë nga historia.